Jemi rikthyer në studio, do të flasim për situatën politike në vend. Me mua në studio është bashkuar kreu I LZHK Dashamir Shehi. Përshëndetje dhe mirëmëngjes zoti Shehi. Faleminderit që u riktheve sërish në 7:05. Mirë, ndalim pak tek aksioni I opozitës pas atyre jave të vrrushme të situatës politike ku prisnim të gjithë një çelje të negociatave, pas dështimit sërish me çështjen e negociatave, pritet që do të kishte edhe një intensifikim në fakt aksioni të opozitës. Por duket se ju jeni përqendruar vetëm tek reforma zgjedhore edhe tek ngritja e një grupi pune përsa I përket reformës zgjedhore dhe nuk është se ka një zhurmë tjetër nga ana e opozitës. Pse kjo sjellje? Ja, nuk është që është, domethënë është pak më ndryshe. Ne jemi përqendruar ke 9 pikat e Bundestagit. Në farë mënyrë. Edhe për hir të kësaj, domethënë duket sikur janë sfumuara e pjesë të tjera të aksionit opozitar. Pse ke 9 pikat e Bundestagut? Pse ke 9 pikat e Bundestagut? Ndodhet praktikisht gjithë ajo që kemi kontestuar gjatë gjithë këtyre muajve. Çfarë kemi kontestuar? Të dënohet korrupsioni, të dënohet krimi organizuar, po të dënohet një krim I veçantë që është krimi elektoral. Këto të gjitha janë brenda Bundestagut. Çfarë kemi kërkuar? Të ndërtohet gjykatë kushtetuese që t'i japin zgjedhje për këtyre çështjeve që kanë qenë pezull. Në I fjalë, kush janë çështjet pezull, janë zgjedhjet janë të ligjshme apo pa ligjshme? Këtë duhet të caktoj. Gjykata kushtetuese që pritet të plotësohet me 5 anëtar brenda nëntorit. Urojmë, shpresojmë dhe urojmë, po domethënë deri këtu është, se thoshë ajo që është në dorë tonë. Pjesa tjetër pastaj është në dorë Partisë Socialiste. Domethënë brenda 9 pikave praktikisht është 90% e të gjithë hapësirës kontestuese që kemi mbajtur për 6 muaj më radhë. Kështu që kemi vendosur të adaptojmë këtë si shtrat politik për t'i afruar zgjidhjen shqiptarëve nëpërmjet këtyre 9 pikave, kështu që për çdo pikë po përgatisim nga një përgjigje. Si e mendon opozita zgjidhjen e krimit të organizuar, problemin e krimit elektoral, si e mendon zgjidhjen e ngërçit në gjykatat e Shqipërisë për të gjitha këto 9 pika, sipas Bundestagut gjerman. Ne po afrojmë propozimet tona. Çfarë do të ndodh më pas me propozimet që do të keni për këto 9 pika? Që do të shikojmë, politika është një realitet që se thosh zhvillohet për ditë, konfrontohet për ditë me realitetin. Këto 9 pika do t'i afrojmë shqiptarëve një radhë parë. Kur themi shqiptarëve dhe palës tjetër, opozitarëve tonë, atyre që qeverisin, por dhe atyre shqiptarëve që janë pa mandat, që kërkojnë si ne zgjidhjet kësaj pune, do edhe afrojmë ndërkombëtarëve, pse? Se kjo është platforma e ndërkombëtarëve deri tani. Deri sot na kanë akuzuar që ju shkojnë ndërkombëtarët që duan ju, se në dashkan e Edi Ramën, ne po I themi po marrim 9 pikat e ndërkombëtarëve dhe po bëjmë si duan ato. E kuptoj. Në farë mënyrë, kjo është, prandaj duket sikur ka një lloj qetësie nga krau opozitar. Në fakt, po them tash jemi fermentin më të madh politika, se po përgatisim 9 pikat që do I përgjigjemi shqiptarëve dhe tuaj, po përgatisim njëkohësisht edhe planin ton alternativ, sepse në fundit shkëmbimi I qeverive do ndodhi nëpërmjet zgjedhjeve dhe ne do shkojmë përveç kontestimit që është brenda 9 pikave, do t'i afrojmë shqiptarëve edhe ca shpresa të tjera. Ora çdo bëhet me shtetin shqiptar. Çdo bëhet me procesin integrues. Çdo të bëhet me çështjet e ekonomisë, me çështjet e administratës publike, me një sër problemesh që në fund të fundit këto janë kriza në vetvete, këto e burojnë krizën që ndodh sot edhe që tashmë nuk e mohon njeri. Jo, absolutisht, madje është evidentuar edhe nga ndërkombëtarët shumë që se ne I referohemi. 9 pikave hapet nga Bundestagu e preambula. Hapet me I preambula ato 9 pika në të cilët thuhet Shqipëria po jeton një krizë të thellë institucionale, politike, domethënë që këtu ka krizë, tash mos më qifen mbas gishtit, sikur s'ka ndodhur asgjë. Nuk e mohon njëri ekzistencën. Ne të thash, po I përgjigjemi asaj që është pretendimi kryesor me 9 pika ndërkombëtare, po I përgjigjemi dhe shpresës dhe dëshirës shqiptarëve
po ta quajmë shpresës, sepse shpresojmë se me gjithmonë jemi në gjendje të ndrojmë disa gjëra në Shqipëri. Po, zoti Shehi, do të ndalemi te kjo pjesa e alternativës që ofron opozita, por fitimisht dua të ndalemi edhe tek një çështje tjetër, sepse në fund të verës opozita, kryetari i opozitës zoti Basha kishte deklaruar që vjeshta do të jetë një stinë e ashpër e opozitës me protesta. Më pas u lexua se një lloj shërbimi, le të themi, në interes të Shqipërisë për mos ta theksuar shumë krizën politike dhe nuk u zhvilluan protestat dhe tashmë ju thoni që ne jemi duke punuar për të realizuar një alternativë për tonë pika. Në këndvështrimin tuaj, Shqipërisë në këtë moment duhet që të opozitës, më saktë duhet që të ngrej njerëzit në protesta apo që të punojë qoftë edhe në bazë, qoftë edhe konkretisht në detyrës. Njeri duhet bëjë këtë propozim të madh, njëherë të pragmatist, politik, që të respektojmë ndërkombëtarët nga të cilët se ku po shkojmë tyme, ke shtëpia atyre. Nëse ato duan këtë 9 pika, ne do bëjmë këtë 9 pika, nëse vazhdojmë të pretendojmë që duam të shkojmë në Europë, nëse është zgjedhur ndonjë linjë tjetër, ne opozitarët jo, për të pas një aleancë tjetër strategjike Shqipëria, pastaj mund të zihen, siç u zin me Francën, mund të zihen edhe me Gjermanë, me Bundestagun e me të gjithë tjerë. Ne nuk kemi ndërmend. Ne kemi ndërmend ta çojmë Shqipërinë në Europë. Kështu që do të bëjmë të përgjigjet për të gjithë 9 pikat. Do t'i afrojmë edhe këto pikat tona se si e mendojmë ne për të dalë nga kriza, për ekonominë, për shtetin shqiptar, për një sër perspektivash, dhe do presim reagimin e palës tjetër. Qofse këto janë refraktar, bulevardi, sheshet, aty janë, unë besoj që shqiptarët e kanë kuptuar që kësaj lloj maggjorancë i duan treguar të dyja, domethënë. Edhe ka rrota edhe ka mbiku. Zoti Shehi, maggjoranca ka deklaruar se deri në fund të vitit do të mbyll fazën e parë të reformës zgjedhore. Dhe propozitën ka thënë aty e ka karrigen, le të ulen dhe të bëhen pjesë e këtij procesi. Shikoj, karrigen nuk na japin këto sabër dini para punës. Po e deshëm karrigen e marrim vetë. Kur s'na pëlqen ajo lloj karrige e lëmë. E keni lënë edhe keni dalë. Ne lëm karrigen e parlamentit, kështu që ma të karrigen ta marrë Edi Rama edhe kuptoti t'ja japi atyre të vetëve, se ka 4 këmbë. Ne të tjerët po bëjmë gati propozimin tonë, siç është sepse midis 9 pikave është edhe pika reformës zgjedhore që është edhe dhe brenda kësaj përgjigje që do jetë globale për 9 pikat, do vim t'i japim përgjigje edhe për sa i përket reformës zgjedhore. Pra ju do të vazhdoni punën në krahun tjetër, kur të keni rezultatet e asaj? Kur të shohim që nga pala tjetër ka një reagim pozitiv ndaj ideve tona, dash për reformën, dash për pika tjera, do ulemi ta negociojmë. Shumë teatr kot, domethënë që të mshihen këto pas reformës, se gjoja ne po bëjmë reformën dhe s'duan ato tjerë ta bëjnë reformën. Këtë lloj teatri se para. Mirë, po nuk mendoni se do të ishte mirë që këto propozimet që ju keni, grupin e punës që ju keni, ti kishit në një tryezë të përbashkët që mos punonit një herë paralelisht edhe? Absolutisht. Po ne një tryezë përbashkët ishim nga i teatri 2017 në referendum. Ne pse ndam këtë punë? Që o do të bëhet seriozisht, o do të merremi seriozisht me këto çështje të shtetit, ose këtu për teatr kot, parlament për teatr, qeveri për teatr, do administrat për teatr, për teatr absurd, se teatri është një gjë serioze, do të nuk bëjmë më. Ne pranaj dolëm nga parlamenti, nuk hymë në zgjedhje, domethënë dolëm nga disa institucione që shpesh herë në mendjet shqiptarit kanë qenë të konsoliduara. Dhe nuk kemi ndërmend që të hyjmë tani në gjysma institucioneve, sepse Edi Rama mendon që kjo është loja e vet. Le ta vazhdoj ta luaj, me ato aktorë që ka zgjedhë, me ato opozita që ka sajuar, mund vazhdoj ta bëj, por qef fare le ta bëj si të ketë. Të dëshej, shikoni sikur zgjidhja e krizës politike është afër apo larg? Nga qëndrimi që mbajmë parë. Unë shoh që është afër. Nuk do të zgjas më shumë se pranvera e vitit që vjen. Do të rhiqet maggjoranca në këndvështrimin tuaj? Sigurisht pas. Ne nuk kemi pushtet nga Jo, mund të bëheni pjesë e tryezës, e dialogut, e diskutimit. E tryezës, e diskutimit, e dialogut, e ideve, jemi. Të bëni një marrëveshje, siç ishte ajo 17 majit. Ç'është kjo për shembull që po diskutojmë? Pjesë e idesë pra është. Unë po i afroj shqiptarëve se si mendojmë ne opozitarët disa gjëra për Shqipërinë. Jo mbregullin shqiptar, po disa gjëra. Po i afrojmë mënyrën se si disa punë të Shqipërisë, qofse merren seriozisht, nuk i kemi mendjen vetëm për të vjedhur me PPP, mund të bëhet.
Kjo është e gjitha që i afrojmë. Në qoftë se këto duhen të vazhdojnë kështu si që është, le ta vazhdojnë. Kjo është një, si të thush, një lloj rrugë që ne kemi heqë dorë po 6-7 muaj, e kemi bërë të qartë shqiptarëve dhe ndërkombëtarëve. Në këtë lloj loje të pisët ne nuk marrim pjesë. Më mirë rrim atje në krah, edhe shikojmë se ç'bëjnë këto me njëri tjetrin, se sa të bëhemi bashkë, si të thush, bashkëpunëtor në këtë lloj teatri që vetëm punë të mirë si ka bërë Shqipërisë. Zotë Shehi, mendoni që ka marrë kosto opozita apo është forcuar në këto muaj, gati po bëhet një vit që ju jeni jashtë parlamentit, nuk keni përfaqësuesit tuaj në pushtetin lokal. Mendoni se është një lloj kosto? Unë gjykoj që për qëllimi që kemi dalë, se nuk është qëllim vetë të hikesh nga parlamenti, nga institucioni. Ne gjykojmë që kjo është një situatë ekstreme dhe kërkon dhe specifike dhe ka nevojë për masa ekstreme dhe specifike. Kështu që dhe sigurisht që opozita do kthehet në parlament, do kthehet me votën e lirë qytetarëve, do kthehet në një parlament të balancuar, në një parlament që respekton kushtetutën, parlament nga i cili burojnë institucionet pavarë. Jo nga i parlament që i cili burojnë viglat e Edi Ramës. Sot çdo gjë që ka dalë nga ky parlament nuk janë gjë tjetër vetëm vendime, ligje që favorizojnë Edi Ramën, grupin e tij kriminal e familjar për të vjedhur grabitur Shqipërinë. Ne nuk duam të jemi pjesë e kësaj gjë. Janë nga ky parlament dalin vendime për të rrëzuar institucionet e pavara që copa pak nga pak ishin ndërtuar në Shqipëri, por që sot nuk ekziston më asnjë. Kështu që në këtë lloj parlamenti nuk duam të jemi pjesë, do të jemi pjesë sigurisht edhe fillimtar biles ke parlamenti i ri. Kështu që nga kjo pikpamje e moralit politik, opozita ka fituar. Qofse ato sheshet e Shqipërisë janë mbushur pikërisht sepse largimi nga parlamenti i dha një moral politikës shqiptare, edhe opozitës në veçanti. A ka këtu humje në rrafshin pragmatist, në të përditshëm, në praktikën e përditshme politike, të pushteteve të vogla, sigurisht që ka. Sigurisht që këtu ka njerëz që nga Tirana deri në provincë që mund të ankohen që deri dje punonin bashkëjeta që s'punojnë më. Ky është një realitet. Që nga realitetet e punës së administratës mundet që mbanin një pjesë pushtetit opozitar. Edhe kjo është një realitet, që e di. Ka tilla komente, ka dhe të vërteta brenda kësaj pune. Mirë po ne gjykojmë që ai qëllimi madhor për cilën u morën këto vendime drastike, ka ecur përpara. Këto interesat e vogla, momentit, interesat dikujt grupeve të caktuara në një rrethon e tjetër, sigurisht që kanë humbur këtë mes. Varet se si do interpretojnë. Po ne interpretimin po ja lejmë kohës. S'po themi këto fjalë të mëdha historia kësaj gjë. Po ka kohë lëvizë vazhdimisht për te mençurisë apo marrërisë shqiptare, koha vetëm një sens ka. Se shqiptarët thonë ne nuk kemi kohë, prandaj po zgjedhim të ikim jashtë. Edhe fajin e vënë edhe opozitës që nuk paraqet një alternativë për këtë gjë. Unë gjykoj që në të gjithë politika shqiptare sigurisht në largimin e shqiptarëve ka fajin, por fajti do vënë gishtje, sepse nuk generalizohet se që thonë hajdutët, ato që vjedhin, thonë të gjithë vjedhin, s'është vërtet, nuk vjedhin gjithë. Vjedhin ato që janë hajdutë. Në politikë, në ekonomi, në çdo fushë, po vjedhin ato që janë hajdutë, që janë delinkuentë, që janë llumi. Ato grabisin, vjedhin, paratë dhe lirinë e tjerë, jo të gjithë. Tash për ta bërë të pranueshme këtë të gjithë, janë të gjithë hajdutë. E njëjta gjë, e ka fajin të gjithë, pse pas ka fajin opozita? Për çfarë ka fajin? Çfarë ka në dorë opozita këto 6 vjet? Absolutisht asgjë. A ka një fajin? Të ofrojë një alternativë të marrë pjesë në zgjedhje dhe qytetarët të zgjedhin alternativën më të mirë. Këtë po bëjmë tani. Do t'i ofrojmë një alternativë serioze, një alternativë të vërtet, jo një falso alternativë ku pushteti rrotullohet po në të njëjtën rrafsh. Do t'i hikën njëri, hikën hoxha, vjen prifti e anasjelltës. Ne themi që do përmbys kështu, rrotullimi do të jetë i kësaj, hy poshtë ngjitet lart. Këtë radhë. Dhe shpresojmë që jo të gjitha këto mrekullitë shqiptare, por një pjesë të paktën të jenë realizueshme që shqiptarët megjithënë të perceptojnë që ka ndryshuar diçka megjithënë e madhe. Zotë Shehi, kemi parë në këto 6 vite një mazhorancë e cila her pas here është e vendosur në ato çka thotë, është e drejtë apo jo, kjo është një gjë që e vendosin qytetarët shqiptarë, siç ishte rasti 30 qershori që ata qëndruan edhe shkuan deri në fund. Nëse mazhoranca ashtu sikurse ka deklaruar do të shkojë dhe deri në fund të vitit do të miratojë me këta deputet që janë pjesë e parlamentit të Shqipërisë reformën zgjedhore dhe do të shkojë drejt zgjedhjeve të 2021-shit. Ka një plan B opozita?
Ne kemi të gjitha planet, por ta thash, ne çdo politik do vazhdohet hap pas hapi. Ta thash, faza e parë e këtij plani është kjo. T'i afrojmë një përgjigje konkrete, specifike, 9 pikave të Bundestagut, me këtë jo për të kënaqë sa për sy e faqe shqiptarët dhe të huajt, por ne gjykojmë që kjo është, si të thosh, propozimi më i mirë për të afruar të dy palët drejt një negociate serioze. Kjo është e para punës. E dyta e punës, në mënyrë të natyrshme këtë radhë, si të thosh, është afruar arbitri vetë, dhe nuk është se ka shkuar ka kap njeri për i gjakete, dhe me thënë, Bundestagu Gjerman duke pas një ndjeshmëri më të madhe për çështje ballkanike. Ndoshta se sa vende tjera, e ka kuptuar që këtë radhë me gjithmonë duhen bërë ca ndryshime, sepse, si të thosh, paqja nuk mund bëhet. Vetëm me propozime boshe, false, pa ndryshuar kur gjë. Dhe biles qëndrimi është kaq serioz dhe propozimi është kaq radikal, duke e kuptuar që marrëveshja e 2017-s ishte e gënjeshtër, ishte bosh. Ishte bosh, nuk ndryshoi asgjë, vetëm përkeqësoi disa gjëra. Këtu sigurisht ne mbajmë përgjegjësinë tonë, për pafsinë që treguam, domethënë, ne besojmë në prallat e Edi Ramës. Prandaj edhe qëndrimi është bërë më radikal mbas asaj. Zotë Shehi, ju keni pasur, opozita ka pasur 5 propozime për të bërë pjesë e kryesës së reformës zgjedhore, një nga ato ka qenë prania e ndërkombëtarëve si garanci, le të themi. Ndërkohë që vetë ndërkombëtarët kanë thënë që klasa politike duhet të rregojë maturin, duhet të zgjidhin vetë problemet e brendshme. Duket sikur keni vendosur një kush për mos u realizuar, ose të paktën kështu e kanë lexuar shumë aktorë të tjerë politik, pjesë e majorancës, pjesë e opozitës që është brenda parlamentit. Tu në Shqipëri, ndërkombëtarët kanë qenë gjithnjë pjesë për marrëveshjet politike dhe për garancinë. Të angazhuar maksimalisht. Të angazhuar, absolutisht. Sigurisht që ndërkombëtarët nuk është se kanë firmos ndonjëherë. Nuk kanë firmos ndonjëherë ndërkombëtarët për këtë çështje. Ama kanë qenë faktor, kanë qenë determinant, kanë qenë garanti, si thuaj, shpeshherë në mënyrë të heshtur të një lloji marrëveshje. Ndryshe nuk mund të bënin marrëveshje. Kështu që për shembull edhe marrëveshja 2017-s nuk është se është bërë pa ndërmjetësinë e ndërkombëtarëve, pa një lloj garancie të ndërkombëtarëve. Sigurisht që nuk ka firmos ndonjë ndërkombëtarët. Po ishte presioni ndërkombëtarëve që tha do t'i njohim zgjedhje që. Kështu që nga kjo pikpamje, këtë lloj teatri që ne bëjmë sikur se shikojmë arbitrin, e kuptoni, dhe arbitri është mbrapa perdes, dhe kush është i Zoti e takon mbas perdes, e kuptoni, këtë lloj teatri duam ta largojmë. Qoftë se ndërkombëtarët duhet bëhen garant në një farë mënyrë zyrtarisht tashmë. Kështu që me ndërkombëtarë që shkojnë hajnë drejke darkë Edi Rama, nesër mëngjes vjen të japin këshilla opozitës, ne pa një rol të hapur zyrtar, ne gjykojmë që s'kam punë këtë mes. Ne kemi kërkuar pikërisht këtë punë. Transparencë, baraz distancë nga të dyja palët, ndërkombëtarët i kemi ftuar në tavolinë shpeshherë për të thënë të drejtën dhe për të kapërcyer disa autoritetet vogla këtu që vinë vërdall në për Tiranë dhe që në fakt nuk është se përfaqësojnë ndërkombëtarët. Në një farë mënyrë, këtu e patëm rastin shumë të mirë, ne kuptoni të disa ambasadorëve që bën ja 2 vjet vërdall këtu në për Tiranë, bën një rrëmuj të madhe, çanë hikën dhe nuk e shikojmë tash se ku çlan brapa këto zotrit. E shikojmë që shtetet e atyre, vetë institucionet e atyre janë kundër atyre, kështu që në një farë mënyrë ne duam që edhe roli i ndërkombëtarëve si opozitar të jetë i qartë, të jetë transparent, dhe qofse duhet të bëjnë arbitrin, duhet të bëjnë pjesë e kështu. Arbitri vesh uniformën deri në fushë. Ishte shumë kënaqësi që ishte mëngjes me mua në 7:05, ditë dhe javë sa më të mbar. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për emisionin 7:05 edhe për ditën e sotme, por ndërkohë mos u largoni sepse do të jetë Çenkuela së bashku me krenarin edhe me Inger Skurën ditën e sotme, që do të përgatisin një recetë shumë interesante në rubrikën pa recetë. Bashkë do takojmë sërish nesër në po të njëjtën orë. Kalofshi një ditë sa më të bukur. Mirupafshim.